Keni një qëndrim për sa i përket pozitës që ndodhet zoti Berisha pra në arrest shtëpie, marrëdhënien që ka me institucionet e drejtësisë, tashmë është bërë e zakonshme që ti sulmoj, qoftë zoti Berisha, qoftë zoti Meta. Jo, unë dosjen e zotit Berisha nuk është se e kam lexuar dhe nuk jam qasur në atë farë pike që të di vërtet se çfarë ka brenda. Por di të them që drejtësia e sotme duhet mos përdorë dy standarde në një farë mënyrë. Nëse zoti Berisha vërtet ka diçka që duhet dënuar, atëherë si duhet të përdorë një standard për të gjithë dhe patjetër që ai duhet dënohet dhe të vuajë dënimin si çdo njeri tjetër. Por nëse kemi standarde dyfishta, këtu fillon pastaj edhe ne bjem dyshim se si po funksionon sot SPAK apo sistemi drejtësisë, sepse e vërteta është që sot zoti Berisha është nën akuzë, por është në arrest shtëpie, por po ashtu kemi edhe rastin e zotit Ilir Beqa, që vërtet ka pothuajse të njëjtën akuzë, por është i lirë, pra pse janë përdorur dy standarde. Dhe nëse ne do vërtet do krijojmë një besim te reforma në drejtësi apo te SPAK apo te institucionet e reja të SPAK të kësaj drejtësie të re, mendoj që duhet të përdoret një standard. Pra, mos të lejojmë që të ketë ndikime indirekte në këto institucione, sepse vërtet kjo pasaj do ndikonte dhe do ulte besueshmërin të drejtësia e re. Ju besoni të drejtësia e re, të SPAK, konkretisht? Unë jam tip optimist dhe pa tjetër që besoj tek drejtësia e re dhe mendoj që si politikane e mendoj që pushtetet duhet jenë të ndarë, duhet kemi check and balances, duhet të bëjmë çka është e mundur si politikanë që mos ndërhyjmë te sistemi drejtësisë dhe duke patur këtë sjellje dhe duke parë që ka patur rezultate sidomos nga ana SPAK dhe ditët e fundit që i kemi parë, pra ngjarjet e fundit që kanë ndodhur, arrestimet e fundit që kanë ndodhur, të gjitha sfidat që ka patur SPAK në këto 3-4 vite a më shumë, në kanë qenë shumë të vështira, sepse jemi në kushtet ku Shqipëria është kryer në një narkoshtet, ka shumë njerëz të cilët janë të përfshirë me trafik droge dhe që janë këtu duke pasur aparat dhe janë sfida goxhat nda dhe këto patjetër nuk kanë funksionuar veten, i kanë patur lidhjet me qeverinë padyshim, sepse vetëm kështu ata kanë operuar dhe janë bërë pjesë pra e sistemit shqiptar dhe të biznesit. Ndaj sfidat kanë qenë të mëdha, qoftë lufta ndaj korrupsionit është një luftë e vazhdueshme, nuk është një luftë e lehtë dhe unë mendoj që çdo kush është duke e parë me vëmendje çdo lëvizje të SPAK dhe nëse ne shikojmë, nëse ata do përdorin dy standarde, por për politikanë të ndryshëm